Një post zvëns kryeministri, një ministër shteti për teknologjinë në zgjedhje, një zvëns ministër arsimi, një zvëns ministër të punëve të brendshme, një zvëns ministër drejtësie si dhe një post zvëns drejtori të policisë së shtetit janë ofertë ndaj kryeministrit Rama për opozitën si garant për zgjedhjet. Gjatë një konference për shtyp, kryeministri deklaroi se kjo ofertë u refuzua nga Lulzim Basha në tryezën e thirrur nga presidenti, por theksoi se PD ka ende kohë për t'u përgjigjur kësaj oferte. Një zvëns kryeministër i propozuar nga Partia Demokratike, por jo antar i Partisë Demokratike, i cili të vjet në krye të një task force për të garantuar mos përfshirjen në proces në favor të shumicës të gjithë këtyre pjesëve të trupit të shtetit. Ky zëvendës kryeministër së bashku me një përfaqësues të zgjedhur nga Bashkimi Evropian, një përfaqësues të zgjedhur nga Shtetet Bashkuara, një përfaqësues të zgjedhur nga OSBE-ja, do të ketë detyrën e monitorimit të plot të sjelljes së shtetit në fushat mbi bazën e një rregulloreje të dakordsuar. Propozimi është tavolinë, është i propozim që përmbush nevojën për Partinë Demokratike që të ketë jo një sy, por të dy syt brenda procesit. Politika është si një lloj shahu, deklaroi kryeministri, teksa ju referua paketës së David McAllister, dhe në lëvizjen e tij Basha refuzoi. Dhe kjo ofertë nuk mund të jetë gjatë gjithë kohës në tryezë, u shpreh Rama. Politika është shah. Politika nuk është dam. Një dam që luhet si poker. Sigurisht që gjithkush zgjedh ta luaj siç e sheh më të arsyeshme, por ama nëse e luan politikën si dam dhe përdor metodën e pokerit duke thirrur një bluff si bluffi që thirri Lulzim Basha për 2 muaj, duhet marrësh përsipër edhe koston që ka nëse bluffi zbulohet. Ajo që ishte në tavolinë para një jave nuk është në tavolinë gjithmonë. Nëse refuzon ta hash një gur në momentin kur duhet ta hash, mos kujto se gurin e ke aty gati për ta ngrënë sa herë dush ti, edhe ti ndërkohë ke mendin ke mbretëreshën. Sa i përket zgjedhjes së mesit si president, Rama theksoi se majoranca ishte e gatshme të pranonte një kandidaturë të propozuar nga PD-ja, por jo një antar të saj. Pika e parë e platformës së kompromisit të propozuar nga zoti McAllister me mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara ishte mundësia për një figurë sa më konsensuale të Presidentit Republikës. Për votimin elektronik, Rama theksoi se është gati nëse ky proces është i besueshëm dhe i certifikuar nga OSB. Partia Demokratike mund zgjidhë një ministër politik. Si do qoftë ai, s'ka asnjë rezervë. Po mundësisht të njofi internetin, jo revolverin. Kjo është do ishte kushti i vetëm. Dhe ta vendosim ministër shteti për teknologjinë në zgjedhje. Të ketë ekipin e vet, të ketë buxhetin e vet dhe të përgatis një projekt qeveritar për numërimin elektronik, votimin elektronik dhe jetën elektronike të Partisë Demokratike. Në qoftë se projekti është i besueshëm dhe i zbatueshëm, natyrisht dhe i certifikuar nga ata që kuptojnë nga kjo punë dhe nga OSBE-diri, ne jemi gati ta financojmë dhe ta zbatojmë në zgjedhjet vendore të vitit 2019. Bllokimi i vettingut nga ana e PD-s ishte e pritshme, deklaroi kryeministri, ndërsa theksoi se opozita tentoi të përçajë dhe majorancën për të bllokuar reformën në drejtësi. Rama ka shtuar më tej se presidenti i zgjedhur ka bërë të gjitha përpjekjet për të bindur PD-n që të zhbllokojë vettingun dhe të krijonte një bazë barazie në zgjedhje, por Redjatha ka refuzuar.